ali a dar umas mensagens para o YouTube. Estou para o homem aqui, Mir. Está aqui uma boa apresentação. Eu vejo como é forma, mandei do nome mexer. Que tu já te for, mano. Deixa eu mexer. Mexer screen, nada mais com plataformas, eu trago os meus perdores. É que já estou a deixar uma tona aqui mexer. Aí para o Oh. banho, tirar a um pano e está assim, né? A puxar? Ok, bom. Ok, acho que é a vez que me mordas a Boban, gostou de mirar-me, lhe te cuxa-te no seu dano de Holmes a ser mesmo para o discap, ou quando duxa, tu me direitos online, se eu não te link, estás para a Happy Holmes, que é já testado a ti da plataforma, Ok. é de 10 minutos por fora, para o próximo prato, é de para o filme, Ok, então fui logo com uma mensagem. Ok, bom. Manda já na sua vez para preparar, me dá olho da câmera, já estou. Ela manda depois escrever uma mensagem, é de chão, manda depois. Ok, Thanks. bom.
Përshëndetje gjithve. Mirë se vini në webinarin e radhës të mbajtur në kuadër të platformës Biznesim. Unë jam Drenusha Berisha nga projekti Access. Siç besoj tashmë jeni të informuar, në kuadër të platformës Biznesim, në intervalet të saktuara kohore apo çdo muaj, organizohen webinare që trajtojnë tema të ndryshme e që konsiderohen me interes të lartë për ndërmarrësit e Kosovës. Në webinaret e kaluara keni pasur mundësi të ndjekni diskutimin mbi vejlen online planit biznesit. Gjithashtu kemi trajtuar edhe temën e tatimeve dhe taksave, format juridike të biznesit e kështu me radhë. Webinari i ditës së sotme i dedikohet vejles online planit marketingut. Pra, për gjatë minutave në vazhdim, ne zbashku do ta sqarojmë dhe ilustrojmë hap pas hapi se si mund të përdorim veglen online planit marketingut, e cilja gjendet në platformën Biznesim. Ne paraprakisht vetë se kemi plotësuar një plan të marketingut, në mënyrë që kemi pak më efektiv. Këtë plan të marketingut e kemi plotësuar për një kompani fiktive, dhe për gjatë minutave në vazhdim, ne do të shohim së bashku se çfar informata supozohet një plan i marketingut të përfshi, dhe duke e bërë këta në të njëtën kohë dhe do t'i ilustrojmë funksionalitetet e platformës. Në fund, pasi që ta bëjmë plotësimin e gjitha informatave, ne do të shohim se si duke përdorur platformën Biznesim, mund të gjenerojmë një form PDF të planit marketingut, cilën pastaj ndërmarrësit e Kosovës mund t'a përdorim për nevojat tëre. Arsyeja, vegla e planit marketingut është në listën e veglave online që ofruat në kuadër të platformës Biznesim, mu përshkak të rëndësisë madhe që plani marketingut ka për kompanit start-up apo ato ekzistuese. Për deri sa një plani biznesit indimon në ndërmarje të krijojë një hartë përgjithshme, është plani marketingut ai që e ndimon ndërmarje në fjallë të kuptoj se si të ari deri të qëllimet që i ka caktuar në planin e biznesit. Pra, një plan i biznesit konsideruar si një udhërfyes që e lejon ndërmarrjen në fjalë të planifikoj paraprakisht gjitha hapa që duhet ndërmarr për të hedhur me sukses produktin apo shërbimin te tregu i synuar. Dhe në këtë mënyrë, ndërmarrja që i ndihmon ndërmarrjes edhe të siguroj ndoshta mbijetesën afatmesme dhe afatgjatë. Është e qartë që një plan i marketingut mundet me përfshi informata nga më të ndryshmet, varësish nga tipi apo lloji i biznesit. Por janë disa informata bazike që një plan i marketingut duhet të përfshi në mënyrë që të konsiderohet si efektiv. Minimalisht, një plan i marketingut duhet të ndihmoj një kompanie të kuptoj tregun e saj të synuar dhe konkurencen, si dhe duhet ta bëj të qartë se si një ndërmarrje mund të arrijë klientët e synuar dhe të krijoj marrëdhënie afatgjate me ta. Pra, minimalisht një plan i marketingut duhet sqaroj se konsumatorëve potencial duhet ju interesoj për kompaninë tuaj, cila është nevoja specifike që shërbimi apo produkti juaj do ta përmbush. Është që për shembull produkti apo shërbimi juaj do t'i ndihmoj klientët tuaj të jenë më efektiv, a do ta bëj përditshmërinë e tyre më atraktive apo kështu me radhë. Në të njëjtën kohë, një plan i marketingut duhet gjithsesi të detajoj kush janë konsumatorët që ju synoni. Është e qartë që ekziston një numër shumë i madh i konsumatorëve potencial në shumicën e tregjeve. Po, për një ndërmarrje të tjetë e sukseshme, ajo me domos duhet të analizoj tregun dhe të di qartë kush janë klientët e synuar dhe karakteristikat e tyre në mënyrë që të di të shërbej atyre më mirë. Në të njëjtën kohë, një plan i marketingut duhet gjithashtu përmbaj informata mbi konkurentët. Është një gabim shumë i madh në qoftë se një ndërmarrje konsideron që nuk ka konkurrencë. Ndërmarrja para se të plasoj një shërbim apo një produkt në treg, duhet të analizoj konkurencën dhe të di qartë se si këta konkurent do të reagojnë
në momentin që ndërmarja në fjallë ndërmerë ndë një strategji. Për shembol, si konkurentet do të reagojnë në momentin që ndërmarja e rrit apo ulqmimin, si ata do të reagojnë në momentin kur ndërmarja implementon ndë një strategji caktuar marketingu. Pra, gjitha këto konsideruan si elemente kyqe një plani marketingu, cila gjithsesi duhet të përfshihen. Tash që ndoshta e kemi një pasqyrë përgjithshme mbi planin e marketingut, mund të kalojmë te platforma Biznes M dhe të shohim konkretisht se si mund të përdoret begla online e planit marketingut. Më lejoni që të ndoj ekranin me ju. Si që besoj tashma veç e dini, në mënyrë që të pyqemi në platformën biznesim, a ne duhet të klikuam në biznesi.krksovizgov.net, ku edhe hopet kryesore e platformës, pra kjo është faqa kryesore, ku mund të sheni informata nga më të ndryshme, duke filluar nga veglat kryesore që janë plani biznesit dhe plani marketingut, testet vetëvlerësuese, webinaret, e broshurat e ndryshme. Në mënyrë që ne a kemi mundësin të krijojmë një plan, të ndërpojmë një plan të marketingut, duhemi të regjistrohemi, të kyqemi në logarin tonë. Për gjithë ju që nuk keni një logari në platformën biznesim, juftoj të hapni një, pasi që hapja një logarie konsiston në hapa shumë thjesht, e që këtu hapa edhe janë shpjeguar në webinarin e parë, cilën ju veç mund të gjeni tashmë në platformë. Pra, pasi që të kyqemi në platformë, në mënyrë që të ndërpojmë planin e marketingut, duhet të klikojmë në butonin këto, pra plan biznese. Pasi që të klikojmë në butonin e cekur, klikojmë në linkun këto, krijoni plan biznese. Pra mund të shihni këtu që dy veglat kryesore janë plani i biznesit dhe plani i marketingut. Tashmë veç është sqaruar që pjesa e planit biznesit, pra është pjesa e planit biznesit, por gjithashtu përfshin edhe planin financiar. Si që tashmë herët, sot ne do të fokusohemi te plani i marketingut dhe si të ndërtojmë atë duke përdorur platformën biznesit. Fillimisht klikojmë në linkun këtu, plotëso. Dhe kjo pra është faqa kryesore e Beglas. Gjëja parë që mund vrim janë sesionet e planit marketingut. Pra mund të shohim që kemi përmbledhjen ekzekutive, konsumatorët, konkurencën e kështu me radhë. Përdoruesit i është dhënë mundësia që të mund të navigoj prej një sesioni në tjetrin. Një përdorues mundet fillimisht ta plotësoj sesionin e konsumatorëve, të identifikoj karakteristikat e tregut synuar, e kështu me radhë, dhe në fund ta bëj plotësimin e përmbledhjes ekzekutive. Po, nëse ndonjë përdorues veç e ka të qartë kush janë konsumatorët, kush janë konkurentët, e kështu me radhë, e ka gjithmonë opsionin edhe ta plotësoj me një herë përmbledhjen ekzekutive. Pra, si që mund të ashini këtu, pjese për mbjedes ekzekutive apo sesionit parë është misioni biznesit, ideja e biznesit ku ndërmarsit parashihen të sharuin pikat shkorta se qka është konkretisht biznesi i tëre, e kështu me ratë. Pra, qka vlen të teksohet është që në fund që të kemi mundësi të kryojmë apo të gjenerujmë PDF-in, e planit marketingut, duhet të plotësohet se cili box. Pra, për se cilin pyetje dhe për shkrim duhet të plotësohen dhe ofrohen informatat e nevojshme. Pasi që nuk mund vazhdojmë në sesionin tjetër, po i plotësohet gjitha boxet. Gjithashtu, nëse gjatë plotësimit të ndërtimit planit marketingut, ju keni nevoj që ndoshta ta ruani këtë verzion që keni plotësuar dhe të vazhdoni dikur më vonë, është gjithmonë mundësia edhe që të klikoni në butonin këto, ruaj dhe vazhdo më vonë, ku do me thonë bandej ruhet verzioni që të cilin vetëm e keni plotësuar.
Si që thash më herët, në mënyrë që kemi pak ma efektiv, neve që kemi kryuar një plan marketingu për një kompani fiktive, në momentin që ju e plotësoni një plan marketingu, pro është fua që këto të planet e mija të biznesit, ku pasta ju e keni mundësin të editoni, apo edhe të printoni, si dhe të fshini. Në këtë rast, ne do të shkojmë të plani marketingu cilin ne kemi kryuar për këtë kompanin fiktive, dhe të shohim hap pas hapi se çfarë informata kemi ofruar për secilin pik, në mënyrë që edhe ju në momentin kur planifikoni të ndërtoni planin e marketingut, ndoshta mund të referuheni te ky webinar dhe të shihni se çfarë informata bazike mund të ofruhen. Po dyshim që në asin tonë kjo është vetëm një shembull. Informata që kemi ofruar nuk janë ndoshta shumë të detajuara. Në momentin që ju krijoni planet e juaja të marketingut, me do mos duhet të ndoshta të shpenzoni pak më shumë kohë, të analizoni tregun e kështu me radhë. Pra, si që të ka dhe më herët, sesionet e këto janë vetë sesionet e planit të marketingut, sesioni i parë është përmbledhja ekzekutive. Pra, këtu është sharimi kryesor që rekomandohet që përmbledhja ekzekutive të mos jetë më e gjatë se një deri në dy faqe. Informata e parë cilën duhet ta ofrojmë në përmbledhjen ekzekutive është vizioni i biznesit apo arsyeja pse ekziston biznesi në fjalë. Ne këtë plan marketingut e kemi ndërtuar për një kompani fiktive cilën kemi vendosur ta titullojmë VFun. E cila është një kompani që krijon video lojra për smartphone. Pra, këtu kemi thënë që misioni i biznesit është VFun synon të siguroj njerëzve një formë arbitrimi gjatë përditshmërisë së tyre, duke krijuar video lojra interaktive për përdoruesit e telefonave të mençur. Pra, kjo është misioni kryesor i ndërmarrjes tonë. Sa i përket idesë së biznesit, kemi cekur edhe njëherë që VFun zhvillon video lojra që luhen në smartphone, por ajo që fare bënd veçantë kompaninë tonë është që ne zhvillojmë video lojra duke u bazuar në aktualitetet e fundit apo në ngjarje reale. Në qofë se një personazh publik përfshihet në ndonjë skandal apo ka ndonjë ngjarje specifike në cilën është përfshirë, ne krijojmë një lojë komike me personazhin fjalë dhe në këtë mënyrë, ne synojmë që përdoruesve të ofrojmë një formë marketingi, pasi që aktualitetet e fundit vizualizohen si ngjarje komike. Pra, edhe kjo është ajo që ne konsiderojmë që e diferencon biznesin tonë me bizneset e tjera. Në vazhdim, është rëndësishme që ashtu të detajohen objektivat për ndërmarrjen tonë, din 3-5 vjetë. Për kompanin fiktive VFun, ne kemi thënë që synojmë gjenerojmë bi 400.000 euro në shqitje dherim fund vitit parë, trisim volumin e shqitjeve për 30% dherim fund vitit dytë, finalizojmë 4 projekte të mdoa, si dhe të ofrojmë shërbime konsulence për zhvillimin e video lojrave për kompani që operojnë jashtë shtetit tonë. Soj, përket në vazhdim na kërkohet gjithashtu ta bëjmë një përshkrim të shkurt të produkteve ose shërbimeve tona. Këto kemi sigur që ne zhvillojmë pra video lojra dhe qëllimi jonë është që të krijojmë reputacion për zhvillimin e lojrave që shumë do t'i konsiderojnë humoristike apo qesharake. Përveç produktit kryesore që është pra video lojra, ne në të njëjtën kohë ofrojmë edhe shërbime konsulence për kompanitë e tjera, cilat dëshirojnë të krijojnë video lojra për interesat e tyre. Si që thashë edhe në fjallën hyrëse, është shumë e rëndësi që një ndërmarrës ta ketë qartë kush janë klientët e synuar. Duke qenë se video lojrat në smartphone zakonisht luhen nga persona moshës 13-25 vjeç. Ne kemi thënë që klientët e VFun janë persona që i takojnë kësaj moshe, që të pëlqejnë të luajnë video lojra dhe kanë një smartphone celular,
Pra klienti synuar duhet me do mos të ketë smartphones, pasi që lura tuna janë të disponueshme vetëm në telefonat menqor. Këta klient zakonisht kanë edhe njësi tjera video lurash. Sorry, përket konkurencë, kemi thënë që po shumë zhvilluës të video lojrave për telefona mobil, me gjithat po pak kompani që zhvilluin lojra, shumica e lojrave zhvilluen nga një person, i cili nuk i ka njohurit e duhurat marketingot. Gjatë planit marketingot, në vazhdim, dhe do të shumë që i kemi listuar konkretisht kush janë konkurentet kryesor të, të VFAN, të kësaj kompanisë fiktive, cilën një po e përmendim. Gjithashtu, pjesë e planit marketingut është edhe do me thonë planifikimi i bugjetit, se sa ju planifikoni të shpenzoni për strategjit e ndryshmet marketingut, dhe në fond duhet të keni qartë se sa planifikoni, se sa pritni të këtë shqitje deri në fund vitit të viteve të caktuara. Kështu, soj për këtë shqitjeve, ne kemi thënë që synimi unë është gjeneruin bi 400.000 euro derin, shqitje derin fund bitet, edhe to edhe ratuna do të gjeneruin nga tri burime kresore, shkarkimet e lojrave, sponsorizime, reklamimit të integruara, pra cilat integruhen në video lojra që ne i kryojmë, dhe lojrat personalizuara të zhvilluara për kompanit. Pra to ardhurat e kompanis tonë do të gjeneruhen nga këto tri burime kresore. Krejt në fond të përmbledhjes ekzekutive, kërkohet që ta bëjmë një përmbledhje të planit financiar. Do të shihni edhe në vazhdim që neve na nevojitet ta kemi të qartë se sa parashohim të jenë shpenzimet tona për zhvillimin e kampanjave marketingut për shembull. Por plani financiar në këtë rast është shumë i thjeshtë. Ju gjithmonë keni mundësinë ta përdorni edhe planin e biznesit, i cili e ka të integruar veglën e planit financiar dhe ta bëni planifikimin sa më të detajuar rreth marketingut. Në këtë pjesë ne kemi thënë që VFAN do të ketë ngritje mesatare të shitjes për 30% vet, si dhe do të realizoj fitim neto për 20% qarkullimit që nga viti i dytë i operimit. Kjo kemi mundësu kompanisë VFAN që të zgjeroj portfolion e video lojrave që nga viti i tretë. Tash që siguruemi që kemi plotësuar gjitha informatat e kërkuara në sesionin e parë, klikojmë në butonin vazhdo dhe dalim tek sesioni i dytë apo konsumatorët. Këto na është kërkuar që të specifikojmë detalisht kush janë konsumatorët tonë. Duke qenë që si që thash më herët, kompania fiktive VFAN krijon video lojra cilat përdoren nga përdoruesit direkt pra të smartphone-ve. Ne të një të ngu krijojmë edhe video lojra për kompani tjera cilat mund t'i përdorin të video lojra për interesat e tyre. Pra klientët tonë janë konsumatorët, individ dhe bizneset. Kështu, ne kemi specifikuar konsumatorët për këta dy, do më thunë edhe për konsumator edhe për biznese. Për konsumatorët, kemi thënë që klientët tonë janë nga mosha 13-25 vjeç, janë beqarë, meshkuj dhe kanë qasje në telefonat menqur dhe kanë të ardhura mujore të ndryshme. Disa janë adoleshen që jetojnë shtëpit e tëre, ndërsa të tjerët janë student, ose ata që janë bashkangjitur fuqis punëtore në vitet e fundet. Për bizneset, kemi thënë që ne synojmë të arrim tek përfaqësuesit të departamentit marketingut tek këto kompani, pasi që përfaqësuesit e departamentit marketingut janë zakonisht në kërkim të metodave kreative promovuese për produktet dhe shërbimet e tyre dhe këtyre personave zakonisht mund të interesojnë ndoshta krijimi një videoloje për qëllime promovuese. Kjo është domethënë informata kryesore që kërkohet në sesionin e dytë të konsumatorët. Pasi që kemi bërë plotësimin e dhënave këtu, klikojmë përsëri në butonin vazhdo
dhe kalojmë tek sesioni i tretë, e që është sesioni ku parashihet që përdoruesi do të detajojë informata rreth konkurentëve. Konkurentët e një biznesi munden me qenë konkurent direkt dhe indirekt. Kështu që këtu kërkuhet që fillimisht të listojmë kompanitë që konkurojnë direkt me V-Fund, si dhe të specifikua se çka ata bëjnë. Ne kemi thënë që konkurentët kryesorë të V-Fund janë Grex dhe Splice, cilat përsëri janë kompani fiktive. Grex kryon video lojra stimuluese, ndërsa Splice kryon video lojra tipit aksion dhe aventur. Këto dy kompani, pra, supozohet që targetojnë njëtin treg që V-Fund e synon. I përket konkurentëve indirekt, kemi thënë që konkurentët indirekt të V-Fund janë U-Game, X-Bla dhe Essen, pasi që këto kompani po ofrojnë format ndryshme lojrash dhe arbitimi. Konkurentët e tërthër të ndërmarjes në fjallë konkurojnë me anën arkëtuse të V-Fund. Pasi që V-Fund thiret në aftësin për të ofruar format ndryshme arbitimi për përdoruesit e video lojrave, konkurentët e tërthort janë gjitha ata që ofrujnë lojra dhe arbitim, gjithashtu edhe gjitha ata që promovojnë mos përdorimin e telefonave mobil. Pasi që çdo kompani që promovon mos përdorimin e smartphone-ve, në mënyrë të tërthort e dëmton kompanin V-Fund, e cila kryon lojra, video lojra pikrisht për këta telefon mobil. Pasi që kemi identifikuar konkurentët direkt dhe indirekt, është e nevojshme që ta bëjmë krahasimin tonë me konkurentët në fjallë dhe të shohim se ku ne qëndrojmë. Në këtë pjesë, ne kemi thënë që ka shumë zhvilluës të video lojrave për telefona mobil, por shumica e lojrave zhvillohen nga një personi cili nuk ka një huri të marketingut për të integruar sponsorizimet e reklamave në lojrat e tyre. Avantazhi kryesor i ndërmarrjes tonë kundrejt kompanive tjera është që krijojmë video lojra që bazohen në ngjarje reale aktuale. Dhe si rezultat, ne nuk kemi nevojë të shpenzojmë shumë kohë dhe energji duke menduar për temat e lojës, pasi që ne i shfrytëzojmë lojmet e ditës, cilat i marrim të gatshme, dhe përpjekjet tona mandej fokusohen në transformimin e një ngjarje reale në një lojë. Në të njëjtën kohë, kemi ofruar edhe një shpjegim sa i përket krahasimit me konkurentët, cilët synojnë nëjësët e tjera. Këtu kemi thënë që disa përzhvillojnë lojra për kompani jashtë shtetit me kostë më të ulët. Ne do të bashkunojmë me dy kompani jashtë vendit për të na ndihmuar me zhvillimin e video lojrave. Dhe kjo do t'i mundësoj stafit tonë vendas që të fokusohet në marketing dhe menaxhim projekteve. Pra këtu qëndron V-Fund në krahasim me konkurentët e tjerë kryesorë. Duke qenë që, si që thashe dhe më herët, është e rëndësishme grumbullimi i dhënave të konkurentëve, se cilës kategori, ne kemi ofruar edhe një tabel, e cila i mundëson përdoruesit të kategorizoj informatat për se cilin konkurent, dhe në këtë njërë, kur të generohet PDF-i kryesor, përdoruesi apo ndërmarrësi e ka mundësinë që ta shoh qartë kush janë konkurentët e ti dhe ku qëndron kompania e ti apo saj kundrejt këtyre konkurentëve. Përdoruesi ka mundësinë që të shfrytëzoj këto kolona për të ofruar informatat konkurentëve të saj. Për shembull, konkurenti i parë për kompaninë V-Fund është Grex. Karakteristikat kryesore ti është që Grex zhvillan aplikacione që janë vetëm me pagesë, tyrat e ndërmarjes janë 100.000, dhe strategia që ata e përdorin për marketing është sponsorizimi i ngjarjeve. Njëtën gjë, pastaj mund të bëjmë edhe për konkurentet e tjerë, dhe në fund,
pasi që ti kemi grumbulluar këto dhëna, përdorue si komunësin që ta bëj nështë krahasimin me zveti dhe konkurentve të tjerë. Në vazhdim, mund të shohim një tabel tjetër, e cila i dedikohet analizës së konkurencës. Këtu i kemi traditura disa faktorë, si që janë produkte, çmimi, kualiteti, forma e pamja e produkteve, reklamimi e kështu me radhë. Për së cilën për këtyre faktorëve, përdoruesi e ka mundësin që të shënoj, nëse kjo është një pikë fort apo adopt për biznesin tim, në këtë rast është kjo një pikë fort apo adopt për VPN dhe është pikë fort apo adopt për konkurentët e tjerë dhe në fund se sa e rëndësishme është kjo ky faktor për klientët. Për shembull, për biznesin për VPN kemi thënë që produktet cilat ne konsiderojmë që i kemi cilësore janë është një pikë fort. Çmimi është gjithashtu një pikë e fortë, pasi që kemi çmime konkurruese, dhe të njëjtën gjë do ta bënim edhe për gjithë faktorët e tjerë, për biznesin tonë dhe për bizneset e tjera. Në fund, të kolona e fundit, përdoruesi supozohet të rankoj se sa i rëndësishëm se cili faktor është për klientin, në kontrast sa i rëndësishëm është produkti, sa i rëndësishëm është çmimi, ne duke qenë shumë i rëndësishëm dhe 5 as pak i rëndësishëm. Përsëri, arsyeja pse kjo pyetje është pjesë e planit marketingut, është që t'i ndihmoj përdoruesit të analizoj konkurrencën dhe ta ketë një pasqyrë më të qartë se kush janë konkurentët dhe kush po synon të arritë tregu i synuar. Pas plotësimit të gjitha dhënave që gjenden në sesionin e tretë apo atë të konkurrencës, përsëri klikojmë në butonin vazhdo, ku mund të shohim që tash përdoruesit i kërkohet që të identifikoj pikat e adopta dhe të forta, si dhe kërcnimet aktuale të sarmës dhe mundësit aktuale dhe të sarmës. Për kompanin VPN, ne kemi thënë që pike fort është që videolojra gjinde në gjitha platformat e telefonave mobil dhe pike tjetër e fort është përvoja e stafit. Pike dot është videolojra të kryohen vetëm për smartphones në krahasim me lojrat e tjera cilat mund të luhen në kompjuter. Si rezultat, vetëm njerëzit që luajnë smartphone, që luajnë lojra në smartphone, do të mund të luajnë lojen, edhe në këtë një ndështë masia e tregut pak kufizohet për VPN. Pik tjetër e dobët është bugjeti kufizuar dhe mundësi limituara për promovim. Mundësi e kemi konsideruar integrimin e reklamave brenda videolojrave dhe gjenerimin e të ordrave për me sponsorizimit. Ndërsa si kërcnim, e kemi konsideruar mundësinë e bojkotimit lojrave nga personazhet e famshëm, aktualitetet e cilëve shëndruan në video lojra. Pra si që thash më herët, kompania fiktive VPN krijon video lojra duke i transformuar ngjarjet reale të personazheve të famshme në video lojra komike. Ndoshta ndë një të famshëm kjo nuk mund t'i pëlqej dhe kështu vendos që të bëjtirje të fonzat e tjera që loja në fjallë të bojkotuhet. Dhe këto e kemi konsideruar si një kërcenim. Ta shë e kemi plëcuar këtë tabel dhe kemi identifikuar pikat e dopta dhe të forta, klikojmë për sëri në vazhdo. Dhe do alim tek sesioni 5 me roda po tregu i synuar. Fillimisht, na kërkohet që të analizojmë sësa i madhë është tregu i synuar. Për shembull, këtu është dhe një përshkrim që në cilëm është dhe një përshkrim ku përdoruesit i kërkohet që të tregoj se në cilëm pjesë dhe të fokusohet. Pra do të fokusohet në gjithë Kosovën apo në komuna specifike. Duke qenë se VPN zhvillon video lojra për smartphone dhe këto lojra janë në gjuhën angleze,
Tregui sunuar nuk përfshin vetëm popullatën brenda Kosovës, apo një regionit të caktuar, por gjithë personat që preferojnë luajnë libido lojra në telefonat e tyre të mençur. Ne gjithashtu në këtë pjesë kemi edhe disa përshkrime që synojnë të tregojnë që tregu për video lojra smartphone-ve është në rritje sipër, dhe orët totalet shpenzuara në lojra vazhën të rritet gati 8-10% nga vitin vet, e që kjo synon të tregoj se sa mundësi ofrohen nga në kuadrë të këti tregu. Në vazhdem, kërkohet përsërit të ofrojmë informata rreth tregut synuar. Tregu i synuar kemi cekur edhe më herët që përbëhet nga individ që preferojnë të luajnë lojra në telefona mobil që janë 13-25 vjeç, si edhe përfaqësuesit e kompanive. Sa i përket segmentimit të tregut, është e nevojshme që pas vlerësimit produkteve apo shërbimeve, ndërmarrja duhet ta kuptoj qartë segmentimin unik në treg. Në këtë pjesë, ne kemi detajuar informata që ne synojmë të arrim të dy grupe klientëve, përdoruesit e lojrave dhe kompanit e tjera që duan të arrim përdoruesit e lojrave. Pra në këto dy segmente, klientët janë toft për përdorimin e telefonave celular. Sa i përket përdoruesve të lojrave celular, ekzistojnë dy lloje klientëve që përcaktojnë demografinë e përdoruesve të lojrave celular, adoleshentët dhe të rinjt. Për qëllimet e këtij shembulli, ne përfshijmë adoleshentët moshës 18 vjeç e lart si të rritur e të rinj. Dallimi kryesor midis dy segmenteve demografike është se kush siguron paratë për blerjen e lojrave. Segmenti i dytë përfshihet nga kompanitë që duan të arrijnë tek përdoruesit e lojrave dhe cilë duan kërkojnë shërbime konsulencë nga kompania jonë për zhvillimin e video lojrave. Tek këto kompani ekziston një lloj klienti që blen shërbime zhvillimit të lojrave celular e që është përfaqësuesi i departamentit të marketing. Me këtë informat mund të konsiderojmë sesionin e tregut synuar si të kompletuar dhe kështu tash vazhdojmë tek sesioni i rrugës e që është strategjia e marketingut. Në këtë sesion, përdoruesit i kërkuat të spjegoj qartë cilat kanalet marketingut dhe cilat formë përdorimit promovimit do t'i përdor në mënyrë që të arrit tek klientet e synuar. Të këpyetja cilat kanalit marketingut do t'i shfrydzojmë për që të arim të përdoruesit individual, kemi thënë që do të shfrydzojmë media sociale dhe promovimin për mes fjallës së gojës, duke qenë se kemi tregu i synuar janë 13-25 vjeç dhe këta janë përdorues të mdhej të platformave apo medjave sociale si Twitter, Facebook, Snapchat dhe Instagram. Këto platforma, pra ne do t'i shfrytëzojmë dhe do të bëjmë njoftime në përmjet postimeve dhe përgjësimeve të regullta në mënyrë që të arim tek përdoruesit e video lojrave. Gjithashtu kemi thënë që do t'a përdori marketingun për mes e-mailit për të dërguar sinjalizime kur zhvillohen lojra të reja. Që të arim tek kompani cilat synojnë të kryojnë video lojra për interesat tyre, kemi thënë që do të fokusohemi në dy mënyra kryesore, reklamim dhe rrjetëzim. Reklamimi do të jetë kryesisht online përmes search engine optimization. Ndërsa rrjetëzim për të bërë një rrjetëzim më të mirë dhe kemi kontakt me këto kompani, ne do të identifikojmë konferencat ku drejtuesit e departamentit marketingu zakonisht marrin pjesë. Pjesë e planit të marketingut është që takohemi, të shfrytëzojmë këtë konferencë për të takuar me këta klient potencial. Gjithashtu do të provojmë të jemi panelist apo fals në këto konferenca që të arrisim sa më shumë vizibilitetin e kompanisë tonë. Pasi që kemi spjeguar kanalet e marketingu cilat do të shfrytëzojmë për të arritur tek përdoruesit individual dhe kompanit e tjera,
Kërkohet që të specifikojmë propozimin unik të shitjes. Si që ndoshta edhe e dini, propozimi unik i shitjes është diçka që i diferencon një ndërmarje prej ndërmarjeve tjera, dhe kështu bizneseve u kërkohet që të kalojnë shumë kohë deri tek identifikimi i propozimit unik të shitjes, pasi që në shumicën e rasteve është diçka që do të thonë diferencon ndërmarrjen tuaj nga ndërmarrjet e tjera. Në rastin tonë e kemi thënë që propozimi unik i shitjes fokusohet në theksimin e faktit që ne promovojmë marketingin dhe arratisin nga monotonia që krijohet gjatë përditshmërisë. Kështu një nga propozimet unike të shitjes është we're in business to provide people with a brief escape of fun. Po dyshim që kjo është vetëm një shembull i thjeshtë. Gjithë juve që do t'i ndërtoni planet e juaj të marketingut në të ardhmen, ju sugjerojnë të kaloni sa më shumë kohë deri tek identifikimi i propozimit unik të shitjes. Në vazhdim, na kërkohet që të sfjegojmë se si do të ndërtojmë imazhin e brendit për biznesin tonë. Në rastin e V-Fund, ne kemi thënë që imazhin e brendit kompanisë tonë do të ndërtojmë duke pyetur klientët. Do të thonë kemi listuar disa hapa të tjerë, cilat ne do të ndjekim në mënyrë që të ndërtojmë imazhin e brendit tonë. Fillimisht duke pyetur klientët për perceptimin e tyre kundrejt lojrave tona, duke qenë se përdoruesit e video lojrave i pëlqejnë të ndajnë përvojat në lojtarët e tjerë, në faqet e tona të internetit do të krijojmë një forum ku njerëzit mund të postojnë dhe të përgjigjen direkt komenteve dhe të japin sugjerime për lojra të reja. Pasi të kemi të qartë për llojin e markës që dëshirojmë të ndërtojmë, do ta përgatisim një dokument që përshkruan gjitha elementet që përbëjnë markën tonë, duke përfshirë deklaratën e misionit, pozicionimin e markës, shkruajtjet e parazgjedhura, grafikat e kështu me radhë. Dhe krejt në fund, pasi të kemi ekzekutuar strategjinë tonë, do të mohasim suksesin e saj me disa standarde që kemi përcaktuar më herët. Pra këto janë disa hapa të thjeshtë, cilat ne kemi konsideruar që do t'i ndjekim që ta ndërtojmë imazhin e brendit tonë. Tek sesioni në fjallë, përdoruesit i kërkuhet gjithashtu të ndoj informata rreth çmimeve, se si ndërmarja planifikon të caktoj çmimet. V-Fund do të testoj një loj duke i vendosur çmimet ndryshme dhe të shohë se si klientët potencial reagojnë kundrejt çmimeve të ndryshme. Në rastin e kësaj kompanie fiktive, ofrohen lojra falas dhe lojra me pagesë. Lojrat falas janë verzionet shkurtra të lojrave dhe në shumicën e rasteve nuk kanë asë shumë funksionalitete sa ka një loj me pagesë. Gjithashtu të lojrat falas shfaqen reklama në vende strategjike brenda lojës, në mënyrë që përdoruesit mos shqetësohen ose shpërqendrohen nga reklamat. Lojrat me pages, në anën tjetër, ofrojnë një gamë më gjërë funksionesh, edhe çmimet variojnë midis 1.99 dhe 4.99 cent, e që ne konsiderojmë që këtu janë çmime konkuruse, duke i parë edhe çmimet e aplikacioneve tjera. Strategjia e çmimeve, strategjia për përsaktimin e çmimit, cilën ne do ta përdorim, është të prezantojmë një loj me çmim më të lartë dhe ta ulim atë pas disa muajsh. Zakonisht koha e lansimit të një aplikacionit është koha më e mirë për tërhekur klient, kështu që ne do ta shfrytëzojmë këtë strategji në mënyrë që gjenerojmë sa më shumë të ardhura. Sa i përket llojin e marketingut për biznesin tonë, ne këtu kemi dhënë disa sqarime, kemi thënë që përdoruesit video lojrave
përdorues të video lojrave zakonisht lodhen shpejt dhe jam vazhdimisht në kërkim të video lojrave të reja. Qëllimi, duke qenë se ndërmo, dhe me thëmë V-Fan, kryon video lojra duke o bazuar në lojme të përdetshme. Qëllimi është që mediat të diskutojnë lojra që lidhen me histori që ato mbulojnë. Pra, ne synojmë të arim tek mediat, cilat fillimisht e kanë kryuar lojmen, cilën ne e kemi transformuar më vonë në një loj. Pa dyshim që do t'i përdorim përsëri platformat si Twitter, Facebook dhe mediat e tjera sociale, gjithashtu do t'a përdorim listën e marketingut me email për të dërguar sinjalizime. Me këto informate, përmbyllim edhe sesionin e 6 apo strategjinë e marketingut dhe kalojmë tek sesioni i 7, distributorët dhe kanalet e distribuimit. Përsëri klikojmë në butonin vazhdo. Metodat në vazhdim, në kuadër të këtij sesioni, përdoruesit i kërkohet që të identifikoj metodat e distribuimit. Për V-Fan, ne kemi thënë që lojrat shpëndohen përmes App Store dhe Android, cilat janë pjesë e smartphones. Këtu gjithashtu kemi identifikuar përparësit dhe mangësit e gjithë seseles, dhe kemi thënë që përshkak se App Store vënën miratimin e aplikacioneve për shkarkim, ne preferojmë Androidin. Në mënyrë që ta bëjmë gjerësimin sa më të mirë dhe më detajuar të kanaleve distribuimit, përdoruesve u ofrua gjithashtu mundësia e përdorimit të kësoj tabele, u përse cilin kanal të distribuimit, ju keni mundësi të përshkruani aspektet pro dhe kundër gjithse cilës. Në këtë rast një vetëm kemi shkruan nga një fjoll, për shembull të kanali i distribuimit numër ne, kemi thënë që kemi qasje të lit, nuk kemi afërsi geografike, shpenzimet janë të larta, kapacitetet e stafit janë të larta dhe nevojat për marketing janë të larta. Për se cilin kanal të distribuimit është një ta gjë, dhe në fund, ku të bëhet gjenerimi i verzionit PDF të planit marketingut, ju përsëri keni mundësin që të ashini cili kanali distribuimit, ndoshta ju konvenon më shumë dhe ju përshtatet më shumë nevojave t'juja. Pasi kemi bërë plotësimin, kemi mundësin që të vazhdojmë edhe tek sesioni i budgetit, sesioni numër 8. Këto përdoruesit i kërkuhet që detajoj se sa planifikon të shpenzoj për marketing dhe reklamim. Në rastin e V-Fan, ne kemi theksuar që shpenzimet e marketingut janë kryesisht për stafin përgjegjës, për aktivitetet e marketingut, si dhe shpenzimet për aktivitetet ndryshme të marketingut, si sponsorizimi i postimeve në rrjete sociale. Për çdo muaj, kemi thënë që shpenzojmë ka 2500 euro për postime në rrjete sociale dhe sponsorizim, nga 2000 euro për landing page generation dhe analytics, dhe për të tjera 1000 euro. Po dyshim që kjo është vetëm një planifikim shumë i thjeshtë i shpenzimeve, në rastin kur ju krijoni planet e marketingut për ndërmarrjet e juaja. Duhet ndoshta të shpenzoni pak më shumë ku që ta detajoni edhe më shumë shpenzimet e marketingut. Duke qenë se ndoshta ju synoni të targetoni tregje të ndryshme, mund ta përdorni këtë tabel e cila detajon qartë cilat çfarë shpenzime dhe të bëni për të arritur të se cili treg i synuar. Për shembull, të kemi opcionet shpenzimet që bëhen vetëm një herë, shpenzimet mujore ose vjetore dhe shpenzimet e pagave. Për shembull, që të arrini të tregu i synuar numër ne,
Ju duhet të krijoni një website ndoshta, dhe në këtë rast ju mund të specifikoni që keni shpenzuar rreth 7000 euro për ndërtimin e këtij websajti, e që ky është shpenzim që bëhet vetëm një herë. Sa i përket shpenzimeve mujore ose vjetore, në këtë rast mund të jetë ndoshta sponsorizime që bëhen në rjetet sociale, që për shembull më herët ne tham që do t'i shpenzojnë nga 2500 euro për muaj, dhe në total ju mund të arrini vlerën 30000 euro për postim, për sponsorizimin e postimeve në rjetet sociale, në mënyrë që të arrini të tregu i synuar numër ne. Të njëjtën gjë do ta bëni edhe për shpenzimet e pagave. Pra, këto i detajoni se so planifikojnë të shpenzoni për personat që do të miren me aktivitetet e marketingut apo promovimit. Me këtë informat, konsiderojmë që edhe sesioni i 8 apo i bugjetit është i kompletuar, dhe mund të vazhdojmë tek sesioni i parafundit, e që është ai që kërkon specifika të produkteve dhe shërbimeve. Në këtë seksion mund të përshkruani specifikat e produkteve dhe shërbimeve. Ne kemi theksuar se ne krijojmë lojra që bazohen në ngjarje aktuale, pra ngjarjet aktuale që ndodhin për ditëshmërinë ne i shëndrojmë në lojra duke shtuar elemente komike. Kjo na jep një avantazh ndaj konkurrentëve tonë, pasi që mund të arrijnë tek njerëzit që normalisht nuk do luani në lojra, por i shkarkojnë këto aplikacione sepse ju pëlqen këndi komik që përdorin. Kjo është diçka që ne dëshirojmë ta theksojmë, sepse është avantazhi kryesor që ne konsiderojmë kundrejt konkurrentëve të tjerë. Seksioni i fundit në planin e marketingut është seksioni i fotos. Në këtë rast, përdoruesit i ofruat mundësia dhe të ngarkoj fotot produkteve apo shërbimeve, duke bashkangjitur një foto. Duke qenë se një përfrasim, këj plani marketingut është ndërtuar për një kompani fiktive, një vetëm kemi vendosën një logo, një foto të logos të kompanis fiktive në fjallë, por në rrasin tuaj ju jeni klirë të ngarkoni foto të produkteve të juaja realit, cilat janë. Krejt në fund, pasi që kemi arritur në sesionin e fundit dhe kemi plotësuar informatat e kërkuara në gjitha sesionet, kemi arritur pra në fund dhe mund të klikojmë në butonin përfundo. Pasi që kemi klikuar në butonin përfundo, na ofruhen dy mundësi. Ta printojmë në PDF apo të shkojmë tek lista, pra te lista e planeve tona të bizneset. Ne klikojmë në printojmë në PDF dhe këtu tash na shfaqet për disa sekunda na shfaqet plani i marketingu cilin e kemi ndërtuar bashkarisht. Pra faqja e parë është cover page. Faqja e dytë është për i dedikuhet dhënave të përdoruesve. Në vazhdim mund ta shihni edhe përmbajtjen e cila detajon gjitha sesionet cilat do të sej po më herët. Dhe këtu i kemi gjitha informata cilat i plotësuam apo i shikuam bashkarisht më herët, tek përmbledhja ekzekutive, te konsumatorët, te sesioni i konkurrencës, gjithashtu dhe tabelat cilat i plotësuam. Pra, që të më shkoj të gjitha, kjo është verzioni PDF që krijuhet përmes platformës biznesim. Një të një mund të bëni edhe ju, për ndërmarit e juaja, pra të krijoni një plan marketingu cilin pasta ju mund të shfrytëzoni për nevojat e juaja. Me këtë ne mund të konsideruim si përfunduar prezentimin për planin e marketingut. Nuk e di nëse vetëm të konfirmoj nëse keni pasur ndonjë pyetje, në qoftë se
Pas që nuk kemi pasur ndonjë pyetje konkrete, kjo që më mbetet është të juftoj na dërgoni edhe më vonë komente apo sugjerime rreth përmirësimit platformës biznesim. Ju informoj që ne vazhdojmë të jemi platforma biznesim, vazhdojmë të jetë në një fazë testuese, kështu që çfarë do sugjerimi apo feedbacku që pranojmë nga gjithë ju është i mirë se ardhur, pasi që është në interesin tonë që ta krijojmë një platformë e cila ju shërben ndërmarsve dhe është e dobishme për ndërmarset. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe juftoj që t'i ndjekni edhe webinaret e radhës që do të organizohen në kod të platformës biznesim.